që apo të mungon gazdari e aktive shumë vete. Am beson që... Sa përqin kohës ja kushton gazdaris e sa përqin menaxhimit? Po ta shumë zgjohem në ora 6 mëngjesit. Po. E përfundoj ditën në ora 12:00, nëse arri me flajt në ora 1 jam i lumtun. Të thësht, nëse arri me shku një orë para gjumit në banes, është prap jam i lumtun që i bjen. Në këtë ndërmarje, një 3 orë gjithmonë mundohem mi akumulu brenda javës ose mi nda për benën dhe zogën të fëmijët e mi, ose 3 orë çdo ditë ose i akumuloj në fund javës pak më gjatë. Këtë këtë tjetra, që i bie prej gjithë ditës, nga 18 orë angazhim, një 2 orë i kushtoj gazetarisë. Falemendoj. Kur jam transmetent. Atë mungon? Shumë. E kur t'ish këtu në studio ku jena tash? Vesh, tu nish, vesh, bjene, vesh këthena në gazetar. Bjene, vesh këthena në njeri unë i lumë të në zanatit. Dhe për një moment, blok problemeve, qështjeve të menaxhimit. Adhe në që thot populli, si me dorë të heket, krejt, haron krejt që ka ndodhë jashtë. Tani kur t'kthesh jashtë e kjatë jetën e Excelave, dhe komunist ashtë i spedia, ma shumë po më shkakton Exceli, dhe trauma knaufi. Exceli a knaufi. Në një zonë Exceli venin. Kalzo për vitri që a këti... Para se më shku të vitri, a di shka tjetër është të më shkaktu. Këto kalendari i Google, e kom fshi para disa ditë. Pi Google kalendari, po. Tash, kur që është, qërë tash? Edhe nësi i ki gjysore të lirë, apo kuptan? Nëse ti funksionon me Google Kalendar, cili në kom funksionu deri para një jave. Me Google Kalendar? Aja ka shpeji me të tërgu gjysore për para të shka e ki angazhimit. Ta shumë s'pusha dhe qatë gjysorëshin me shvizu që shdohet për veti, tu me nuk shka ka me bëtë ashtë takimin e radhës. Kështu që delit. Ta që jam këty me letër për shkruj, apo kuptan, edhe për di që gjitha takim që vënohë është dikur të tjetë. Metoda klasike. Ta jam këty në metoda klasike. Mësë me pa me mëngjes shka ki me bëtë, se është shumë i ramë. Po ta, po unë më një dëmë pak. Pozicioni menaxhimit është komponent tjetër, rëndësishme pa diskutim.